Do më thënë, përveç stresit dhe përveç mundit dhe përveç përpjekjeve të jashtëzakonshme që u duhet bëjnë blegtorët në kushtet e një sektori ku ka shumë probleme, duhet përballojnë edhe stresin e tepërt kot skandalos të burokracisë në nivelin vendor. Këtë duhet ta ndryshojmë patjetër, dhe duhet ta ndryshojmë menjëherë. Ne duhet I lutemi blegtorëve, jo të lutem blegtorët për të marrë atë kontratën e kullotës. Dhe duhet që ajo që u prek këtu, çështja e një pakete blegtorale të studiohet edhe të ftojmë të gjithë blegtorët që dëshirojnë të jenë pranishëm në Çajup kur ta kemi gati, për ta lançuar paketën dhe për ta bërë konkrete. Dhe këtu vite pika tjetër, është bërë një punë shëmbullore nga Ministri I Financave, edhe nga Ministri e Sipërmarrjes, pastaj është arritur që me këmbgulje nga qeveria të krijohet një linjë kredie e Bankës së Shqipërisë, 250 milionë euro, ku ajo në fakt është për të gjitha ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, por fokusi kryesor dhe arsyeja kryesore ishte bujqësia. Tani që ne ta kemi këtë linjë kredie nga Banka e Shqipërisë dhe që kjo linjë kredie të aksesohet fuqimisht, duhet një nivel I lartë informimi për fermerët dhe nga ana tjetër duhet një mesazh shumë I qartë për bankat e nivelit 2, të cilat e kanë firmosur angazhimin për të dhënë kredi nga 0,5 në 2%. Jo, nga 0,5 në 2%. Jo në 3,5, apo jo. Tani, ajo është për të gjitha, flasim për bujqësinë këtu. Ashtu, nuk flasim tani 3,5 është për ndërmarrje të tjera, ne flasim për bujqësinë. 2% dhe nuk asnjë presje më shumë, duhet jenë shumë të qartë bankat e nivelit 2, sepse e kanë firmosur këtë gjë. Dhe patjetër që për sa I përket riskut është garancia e qeverisë dhe patjetër që duhet të jetë edhe bashkëpunimi dhe duhet të jetë dhe mbështetja, duhet të jetë dhe pjesëmarrja e pushtetit vendor në këtë proces. Dhe për këtë arsye ne kemi folur më parë dhe duhet të bëjmë një hap të rëndësishëm përpara që ta ngarkojmë drejt për drejt pushtetin vendor, njësitë e qeverisë vendore me pjesëmarrjen në sipërmarrjen bujqësore. Është plotësisht e mundur, e bëjnë gjitha bashkitë e planetit dhe për këtë duhet që ne si qeveri të angazhohemi në të fazë të parë dhe drejtuesit e qarqeve duhet të marrin përsipër të bëjnë punën e tyre në mënyrë që të krijojmë nuklet e para të bashkëpunimeve në shembullin e disa bashkive, se nuk është se po nisim nga hiçi, kemi konkretisht bashkinë e Roskovezit për shembull, që ka bërë hapa në këtë drejtim, po janë shumë pak. Duhet ta bëjmë këtë gjë me patjetër. Ndërkohë që siç është linja e kredisë, është edhe paketa e maleve, e cila dhe o rrezikon të mbetet e pa shfrytzuar nëse ne nuk I bashkojmë forcat për të dhënë informacion, për të linjëzuar me subjektet dhe për duke u bërë ne aktiv, duke I kërkuar ne kapacitetet në këtë proces. Këto janë pak a shumë gjërat që unë
shoh si konkluzione nga tryeza ku isha, ndërkohë që besoj që duke marrë edhe ato përshtypje të tryezave tjera, do duhet që të kemi një dokument rekomandimesh paraprake dhe do duhet njëkohësisht që të organizojmë një kuvend kombëtar të bujqësisë dhe zhvillimit rural në bashkëpunim me Universitetin Bujqësor për të jo më thjesht dëgjuar, por dhe për të marrë përsipër disa angazhime konkrete. Një gjë duhet ta them. Ne jemi në kushtet, në kohën, në mundësitë që ta shikojmë ndryshe qeverinë dhe qeverisjen dhe nga ana tjetër ta shikojmë ndryshe potencialin që ka vendi në çdo drejtim, ku duhet të zgjerojmë ne kapacitetet tona të pjesëmarrjes në procesin e zhvillimit. Nuk mund të jetë procesi i zhvillimit një proces taksa, buxhet, subvencione edhe kërkesa nga buxheti. Këto janë vetëm një pjesë e gjës. Ne duhet që çdo lek që hedhim nga buxheti i shtetit ta kthejmë në fitim për ekonominë e vendit dhe jo thjesht në perpetuum që hidh lek, blit taksa, rihidh lek dhe mos prodho lek të tjera duke vënë në shfrytëzim shumë potenciale që kemi. Dhe më falni se harrova, problemi i naftës u ngrit përsëri. Unë mendoj që ne na duhet ta rishikojmë këtë skemë të naftës, po më shumë se sa të rishikojmë skemën e naftës, ne po përgatitemi që të ndërhyjmë në sektorin e naftës. Ne po përgatitemi të ndërhyjmë në sektorin e naftës në çfarë kuptimi? Në kuptimin që thash më parë. Qeveria do të jetë shumë aktive në krijimin e kushteve dhe në krijimin e skemave të bashkëpunimit me sipërmarrjen dhe të bashkëpunimit me faktorët ekonomik për të rritur të ardhurat, jo të ardhurat e veta, por për të rritur të ardhurat e njerëzve. Dhe ne na duhet me patjetër që të ndërtojmë një proces të ri dhe po e përgatisim, ku qeveria do të jetë pjesë e forcave në sektorin e naftës. Që do të thotë që ne duam të ndërhyjmë për të vendosur një ekuilibër të ri çmimi për konsumatorët. Kjo është diçka që e kemi studiuar për një kohë gjatë, edhe është diçka që e shohim plotësisht të mundshme dhe të bëshme, dhe besoj që brenda këtij viti do të jemi pjesë si qeveri në importin e naftës dhe në shpërndarjen e naftës, në bashkëpunim me gjithë aktorët e tjerë, të cilët do ja bëjmë jetën më të lehtë, sepse do të mund të kenë qeverinë si garante të importit edhe të furnizimit me naftë, gjë që do të na vëri ne në pozitën ku do të mund të përcaktojmë një çmim më të arsyeshëm se sa çmimi aktualisht i naftës në Shqipëri, i cili patjetër lidhet me atë përbërjen që ka çmimi për shkak edhe të taksës së qarkullimit, por që tani ka ardhur koha të
veprojmë në një mënyrë tjetër, edhe besoj që do t'jetë një e mirë shumë e madhe, sepse duke marrë pjesë drejt për drejt qeveria si një nga aktorët, atëhere edhe politika e naftës për sektorin bujqësor do të mund t'jetë e ndërtuar ndryshe. Jo më me këtë qasje, e cila na ka treguar që ka ato boshllogjet e veta dhe sjell të mira apo sjell edhe problematika, por me një qasje tjetër. U tha aty shumë qartë që ndërkohë që shikojmë të gjitha këto aspekte, duhet mendojmë dhe për urin e kostove. Dhe duhet jemi shumë inovativ në shumë drejtime, po ne nuk jemi sot në kushtet kur shfrytëzojmë edhe mbetjet e punës në bujqësi për të përfituar përmes riciklimit. Kemi një shembull të shkëlqyer në Cerik, shqartësisë, se nuk është as shkatësi, është shqartësi e kryetarit Bashkisë Cerikut, që e kemi model në këtë punë, dhe që ka sjell një tjetër propozim shumë interesant për futjen e inteligjencës artificiale në këtë proces, dhe duhet të angazhohemi bashkarisht edhe përsëris qeveria, njësitë përkatëse vendore dhe sipërmarrja për të ndërtuar sistemet e biogazit, të cilat kanë një investim të konsiderueshëm fillimisht, por pastaj janë shumë efektive. Dhe në këtë investim konsiderueshëm duhet të hyjmë ne, duhet hyjë qeveria, duhet hyjnë bashkitë, duke shfrytzuar linjat e financimit, sepse nëse do ta presim që këtë gjë ta bëjë sipërmarrja ka të pamundur. Sipërmarrja bujqësore, se ka halle nga më të mëdha dhe nuk mund t'i kërkosh që t'investoj edhe në një sistem që sigurisht ka benefit të madh më mbrapa, por që kërkon një investim intensiv fillimisht. Kështu që dhe çështja e mbetjeve të prodhimit të punës në bujqësi duhet adresohet në mënyrë shumë kreative dhe me bashkim forcash dhe me bashkim financash që të bëhet e mundshme të bëhet konkrete, jo thjesht t'ju rekomandohet sipërmarrjeve, por në bashkëpunim me sipërmarrjet të realizohet. Dhe për ta mbyllur, se u zgjata, është shumë e qartë që rruga e bashkimit forcave po has në një pengesë të madhe që është mungesa e informacionit dhe mungesa e të kuptuarit nga njerëzit se për çfarë flasim. Dhe këtu përsëri duhet një angazhim i madh nga pushteti vendor. Sepse nuk bëhet fjalë për t'u bashkuar që të mos merret vesh se kush është kush. Është praktikisht e njëjta gjë, por me një qasje tjetër, të bashkuar, të ndarë në prodhim dhe të bashkuar në shitje. Ky është thelbi. Dhe këtu duhet bëjmë një punë më të madhe. Unë duhet t'i falenderoj të gjithë nga ana ime, sepse vërtet që është shumë pozitive kjo ditë, për faktin se na u dha mundësia që të dëgjojmë me vëmendje lloj-lloj gjërash, dhe prap na duhet të ritakohemi, sepse është pak akoma ai zakoni që mos me i thënë të gjitha në mënyrë të hapur e mos me i thënë të gjitha ashtu siç janë. Por përgjithsisht u thanë shumë gjëra me vlerë, konkrete, praktike, ashtu siç na duhen, dhe unë jam optimist që një pjesë konsiderueshme të këtyre gjërave
ne mund t'i bëjmë realitet. Kini besim, edhe unë kam shumë besim që do t'i bëjmë një pjesë të konsiderueshme të këtyre gjërave realitet. Dhe mbi të gjitha do të arrijmë që në gjërat e vogla, që janë të vogla kur janë ke jeta e tjetrit, po janë të mëdha kur janë ke jeta jote, të jemi shumë më pranë dhe të jemi shumë më aktiv në zgjidhjen e tyre, sepse është skandaloze që një sipërmarrje bujqësore të rri 1 vit e gjys, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet në pamundësi për të pas akses në financa, kredira, projekte, se nuk ka legalizimin e stallës apo nuk ka certifikatën e pronës të një strukture të caktuar. Ju falenderoj shumë.